të ndalemi tek ngjarje që e shkaktoi atë. Tashmë janë marrë masa, është ndërprerë në mënyrë të menjëhershme qarkullimi i mjeteve lundruese. Siç e pam edhe pak më parë, ka një protestë, ka patur protestë në Vlorë, në Durrës, tashmë edhe përpara drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit. Si e shikon këtë vendim? Të gabuar, të nxituar? Ngjason pak me moratoriumin që ka vendosur qeveria Partisë Demokratike në 2005-ën për skafe. Në atë kohë ishte tjetër situatë, po ishte situata e trafikut të drogës, qeneve njerëzore. Por gjithsesi, edhe në atë situatë, edhe në këtë situatë, në cilën do situatë, në mendimin tim, çdo akt ekstrem nuk mund të jetë i mirë për shtetin. Në qoftë se Shqipëria është një vend turistik, dhe bim dakord që është, skafet janë pjesë e turizmit. Dhe anijet janë pjesë e turizmit, jet skit janë pjesë e turizmit. Por ka ligje. Por gomonet me dy motor 600 kuaj fuqi. Ato janë pjesë e trafikut. Ato çfarë janë kap drogë? Pra po thoni se gomonesh gomon kap me ato gomone. Sipas jush gomone që është shkaktoi? Ajo s'është për turizëm. Ajo gomone nuk është për turizëm, nuk e ka atë vlerësim si e tillë. Gomone me dy motor, ajo përdoret vetëm për trafikun e kokainës dhe nuk është për tu habitur se ky që ishte aty me atë punësh marr. Pra po thoni që mund të jetë përdorur për trafik gomone? Patjetër, po patjetër që mund të jetë përdorur, patjetër, ai është i asaj bote, i ka ato lidhje, ato kontakte dhe një gomone atill, shikoni çfarë është për një mjet motorik që kishte dokumenta të rregullta, kishte një pronar. Po sa mirë ta iri me dokumenta të rregullta e kishte mjetin, po mbollë gjithë Shqipërinë me kanabis. Tani,